Poezi për ty, Ludo, Viki, Tuna. Për ty po e nisi sot këtë poezi, me bilbilet e pranverës na erdhe edhe ti. Ti erdhe si një engjëll në këtë shtëpi, ku prindrit u gëzuar shumë. Gëzimi i tyre lart në qiell ka jehua, sepse nëna edhe baba shumë për ty u patën gëzua. Ti erdhe sikur një engjëll, i busheshur si fëmijë. Zemra të na mbushe plot me dashuri. Ti rritesh ngadale, si lulja në pranverë, të gjithëve na dhoshe aromë edhe erë. Kjo qenë ka jeta, plot me mrekulli, që Zoti na gëzoi dhe na erdhe në këtë shtëpi. Dal nga dalurite, por zemrën e ke plori. Gjithmonë mendove për jetën ta rregullosh ti. Mirë po shkollën nuk ta dashti, nuk dashti me shkua. E morre një profesion që vetë e dashte dhe e ke simpatizua. E morre një zanat, berber në Gjermani, sepse kur erdhe atje, ishe i vogël fëmijë, nuk dishe me fol. Gjermanisht as me kuptua, por gadal në kohën, çdo gjë e ke mësua. E sot je rrit, sot je njeri i madh, për ty kombi dhe shqiptaria, gjithmonë lum po bajnë. Jeta jote ishte ajo që zgjedhe ti, si berbere pate, një shitore të vogël aty. Kur vishin njerëz, frizurat mi drejtua, mi prep lukt edhe mi shkurtua. Me atë zemrën tënde të pastër, që kishe si flori, sa mirë e preqe respektojshe ti çdo mishteri. Prandaj një ditë u bëre shumë i madh, nga ajo rritore vogël, sot je patron i madh. Ke edhe firma që të njohin ty, ti do të mbetesh legjend, do të mbetesh në histori. Sa shumë njerëz të duan, sa shumë njerëz të çmojnë, ti je Leo, ti je vllavi jo. Por edhe libër, vllai dashur ke shkrua. Ajo është inteligjenta jote, që Zoti ta ka dhurua. Tash edhe në Big Brother, atje ti ke hynj, nuk ke hynj përpare, por vetëm mu arktu aty, sepse nuk ke nevoj përpare as pak, por vetëm për shoqëri që e don me shpirt e në zemër me gjak. Prandaj edhe qika aqit të don ty pa kufi. E luti Zotin të ruaj dhe të bekon ty. Një nat pa prit mas, në live ton u lajmërua. Ishte sikur një engjëll me te kur kem bisedua. I pëlqej biseda dhe muhabeti përsëri, tash me mu ka hyrë në shoqëri. Dhe mu lut nga zemra ta kushtoj këtë poezi. Me zemër po ta tham, unë vlla ty, lum populli shqiptar, që të kemi Leo, Ludo ty. Edhe Leo, kushërina jote, edhe ajo të don pa mas,
sepse je sikur një engjëll. Je si një hiri, ti i ban rreze, dritë edhe Big Brother aty. Se herë të shohmi në televizor, ekranin e heshon, me buzëqeshjen tënde dhe fjalë të ëmbla nga zemra që lëshon. Prandaj po të uroj jetë dhe shëndet, me zemër të bardhë për kombin t'jesh apet. As njëherë s'je ndalë, mirësi t'u marrue, edhe njerëzve të varfër t'jetu i ndihmue. O Zot i madh, lutje përbaj të ti, rujma këtë vlla ludo, rujma këtë engjëll përsëri. Nëna edhe baba, gjithë lutje e dua bajnë, ruj në djalin ton, zemrën dhe shpirtin ton, sepse ajo është dritë e syve, për te kem jetua, deri sa tash edhe jetën e ka sigurua. Vllai i dashur, po të thamon ty, Zoti të rujt, kudo që je ti. Nga zemra ta thash, këtë poezi, sepse kushërina apo me qika agjit, e lypi lodo për ty. Të uroj shëndet, suksese në Big Brother aty, sepse je maj mire dhe je numër ne. Nuk mundet askush vendin tënd me zanë, sepse sjellja dhe respekti vendin ty ta dhajnë. Din njerëzit si me respektua, din njerëzit si me i dasht dhe si me vlerësua. Vllai i dashur, ty që të dua pa kufij, Zoti të dhasht gjithmonë shëndet dhe lumturi. Këtë poezi vajza Agjit e ka kërkue, me emrin e saj që s'mujna mja harrue. Ajo është një motër si engjullesh në këtë botë, e bukur si princesh, e shpirtin si flori, emrin e ka Leo, Leo respekt edhe për ty. Me shumë respekt, këtë poezi ta kushtova. Unë Ramadan Reka, Leo ty ta dhurova.